meti gatit me vërtet gjithë harxhi që ka pasur që kjo. Prezenca Ahmetit në strukturë kur është traktuar si komandant brigade nga ne ushtarët është prit me një entuziazëm të jashtëzakonshëm, e kemi prit mirë. Jam të rritë me vështërsi, me zahmet. Për babin, fakt, ju më privish për fjallëve tjerëve.